Si ka bërë kthese në Korçë duke mundur ekipin e Skënderbeut me rezultatin 3-1 në përballjen e vlefshme për javën e tretë të Superligës. Vllaznia ka fituar me rezultatin 2-0 takimin me Tiranën që prej minutës së 15 ka luajtur me 10 futbollistë. Partizani ka barazuar me vështirësi 2-2 sfidën me Bylisin të zhvilluar në kryeqytet. Teuta ka mundur flamurtarin me rezultatin 2-1 duke marrë edhe kryesimin e renditjes me 7 pikë. Po me të njëjtin rezultat Kastrioti ka fituar takimin me Besën. Lushnja me një fitore minimale 1-0 ka marrë 3 pikë të tjera në fushën e saj.